Familia Liridona dhe emajt njoftoj dje se është miratuar kërkesa e tyre për zhvarrimin e trupit të sëndires dhe ditën e sotme ajo u rivaros në fshatin racaj në Gjakov. Liridona u vra më 29 nëtorë në fshatin Bërnis në Prishtin. Gjykata themelore në Prishtin u ka caktuar drejt të dyshuarve masën e paraburimit për një muaj. Në mesin e të dyshuarve është bashkëshorti i saj, Naim Murseli, I cili ka pranuar krimin dhe me sjelljen e tij ai na bën të mendojmë se vetëm njëri nuk është. Ai është I dyshuar për organizimin e vrasjes, kurse Graniti është I dyshuar për krye të vrasjes dhe Kushtrin Kokalla, pjesëtar I forcës së sigurisë së Kosovës, është I dyshuar për shkak të veprës penale, marrëveshja për të kryer veprën penale, pra vrasje rëndë.